Kjo është një erë që nuk duhet lejuar ta mbani në trupin tuaj, qoftë për higjienë, por qoftë edhe për jetën sociale që bëni, këmishët ose larja e sqetullave disa herë në ditë ose zonave që të djersin, është e domosdoshme. Do të jepja edhe një këshill tjetër. Kur mos vini deodorantët ose këto që mbajmë ne për aromat e zonave të palave të organizmit në një lëkurë të palar. Gjithmonë në qoftë se ju duhet të përsërisni hedhjen e deodorantit ose të rollerave që ne përdorim për zonat aksilare, ajo është zona më e shpesht, gjithmonë duhet të shkoni në banjon e zyrës, të punës, të atje ku jeni dhe doni ta përdorni. Duhet pa tjetër ta pastroni atë zonë me një leck ose një letër të lagur dhe pastaj mund të vini deodorantin. Sepse edhe bashkimi i deodorantit me këto aroma të ndenjura për shumë kohë, vetëm sa e përkeson gjendjen dhe situatën e aromave të rënda. Por në mënyrë kategorike, gjatë verës, nuk do të rekomandoja as një person që të vishte një këmish pa e futur në ujë. S'keni mundësi ta lani, por në ujë mund të afusni. Nuk mund të vishni dhe të përdorni këmisha dhe të bezdisni njerëzit e tjerë. Kjo nuk futet të pjesa e patologjisë, kjo është më të vërtet një munges e higjenës personale. Jo, ju pyeta sepse kam, do me thënë, her pas ere janë komentet të cilat sigurisht është edhe pak e vështirë t'ia thuash një personi. Është e vështirë. Dhe duhet a themi që është e vështirë edhe nëse ty të rastis dikush në rrethin tënd, ndoshta mund t'jetë në një takim të saktuar, po besoj që konfidencialiteti është më i madh t'ia thuash një njeriu të afërt, pra një miku për shembull, që ka një aromë të pakëndshme. Edhe kjo aroma pakëndshme mund të jetë edhe shqetësuese apo mund edhe të prish imazhin në publik të personit. Pa, në fjalë. Un do t'ju them disa raste të tilla, por që do të bëni shumë më mirë dhe do t'i bëni një ndër kuptohet, duhet thënë me takt. Po. Nuk mund ta fyesh ose ta ofendosh tjetrin sepse ky un për shembull kam rastisur në persona ose në le të themi në drejtues institucionesh që kishin problematika të tilla me punonjës të tyre.